Deklaroi se a ishte një agent i policisë kriminale, Gerti Sheu, 31 vjeçar, ishte ky person i cili nga pas kolegëve tan gazetar u fut për çar kordonin dhe arriti deri tek zoti Berisha. Mendoni që ka vërtet një vi të stisur për sa i përket këtij aksioni, sepse shumë syresh sot deklaruan që kjo është një lëvizje që vjen nga kundërshtari, nga Edi Rama. Sigurisht, unë nuk mund ta them, sepse nuk kam asnjë lloj informacioni. Pra ditët në vijim, patjetër do na furnizojnë me informacion nevojshëm. Pra do ishte një abuzim nga ana ime tani të filloj të interpretoj, të bëj hamendësime, deduksione. Pra është një gjarje e rëndë që kërkon patjetër një hetim të rëndësishëm. A nuk duket e çuditshme që kishte një raport mjekësor të gatshëm, sikurse zoti Berisha e bëri publik, pra të servirur? Të lutem, Marcela, nuk dua të futem në këto holësira, sepse nuk kam informacion tjetër. E qartë. Pra, nuk dua të bëja asnjë lloj interpretimi subjektiv. Pra, unë besoj që ky rast duhet hetohet, ka nevojë të hetohet dhe ka nevojë të hetohet në qeliz. Sepse është një rast që për të shuajtur çdo lloj dyshimi që interpretohet pasaj dhe politikisht. Ky është një rast konkret. Duke i referuar pasaj natyrës çfarë kishte deklaruar vetë agresori, kryva